në fakt. Ka zhvillim politik të brendshëm, Partia Demokratike propozon ngritjen e një komisioni hetimor për hetimin e zgjedhjeve 25 prillit, vizita e Ramës në Kosovë, situata në veri atje, por edhe Gjermania është në vëmendje, do t'i prekim pak të tëra. Do të ndalemi njëherë tek propozimi i Partisë Demokratike për ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar kësaj radhe për atë që quhen masakra zgjedhore e datës 25 prillit zgjedhjeve. Si e komentoni këtë lëvizje Celis Blu? Mendoj që është një lëvizje e duhur, por nuk mendoj që mbaron vetëm me një komision hetimor. Partia Demokratike nuk ka bërë mjaftueshëm për të tërhequr vëmendjen e komunitetit ndërkombëtar në lidhje me masakrën zgjedhore. Çfarëdo që dali nga një komision hetimor, megjithëse mendoj që nuk ka për dalë shumë, sepse është një komision hetimor që do jetë i njëanshëm. Natyrisht mund të marrë pjesë dhe maxhorancë, po gjithsesi do votohet në fund fare nga një parlament i cili ka maxhorancë socialiste dhe nuk mendoj që ata do duan asnjë mënyrë që të nxjerrin atë çfarë kanë bërë masakrën zgjedhore. Ajo çfarë shoh unë që ka shumë rëndësi në këtë proces është fakti që Partia Demokratike duhet kishte bërë më shumë. Kujtoj zgjedhjet e vitit 2001 dhe më pas 2003 kur ne kemi dorëzuar pranë kancelarive ndërkombëtare dosje të tëra me masakrën zgjedhore të asaj periudhe. Dhe kjo nuk është bërë, madje zoti Basha menjëherë mbas zgjedhjeve të 25 prillit u hodh menjëherë në terren dhe ai u hodh në fushë betejë për të marrë një rikonfirmim tjetër por kryetarët e Partisë Demokratike në vend që të merrej me zgjedhjet e 25 prillit. Kështu që është e duhur, por është e vonuar për mua dhe nuk është e mjaftueshme, sepse nuk do dalë asgjë nga ky komision hetimor. Si ish diplomate, zonja ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim nga Washingtoni e mban frymën Selim Blu. Si ju duket ky veprim dhe koment për deklaratën e saj menjëherë mbas takimit me Lulzim Bashën? Partia Demokratike duhet të shohë nga e ardhmja, jo nga e shkuara. Dëgjoni, Mirila, unë mendoj që po frym një herë mirë për opozitën shqiptare, për Partinë Demokratike. Më vjen mirë që Shtetet Bashkuara të Amerikës tashmë kanë vendosur që të merren seriozisht me opozitën dhe duan që si duket të ketë një opozitë të fortë në Shqipëri. Kjo tregon që ato nuk e kanë konsideruar opozitën e fortë gjatë këtyre 8 viteve. Kështu që me siguri tash i kërkojnë që pikërisht të forcojnë opozitën në mënyrë që të bëjnë ballë furisë maxhorancës, e cila ka në duar gjithçka dhe ka uzurpuar të gjitha institucionet e pavarura në vend. Kështu që mendoj që është fare normale dhe më vjen shumë mirë që ambasadorja Kim dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës po marrin shumë seriozisht opozitën, ndërsa në sa i përket deklaratave të zonjës Kim, unë kam qenë një ndër të parat që kam folur për fundin e tranzicionit të Partisë Demokratike dhe në Shqipëri gjatë fushatës elektorale për kryetarin e Partisë Demokratike. Dhe shoh që ka një përsëritje mendimesh nga ambasada amerikane. Megjithatë, është e vërtetë që Partia Demokratike duhet të ketë një projekt të ri dhe ky projekt në asnjë mënyrë nuk mund jetë një projekt në të cilin lideri i partisë apo kryetari në detyrë i partisë mban peng partinë, pra një parti me kryetar por pa antarësi, sepse ne po shohim që antarësia është krejtësisht në vend tjetër tashmë. Antarësia kërkon largimin e zotit Basha aktualisht. Kështu që jam e sigurt që me gjuhën e saj diplomatike kjo ka qenë opinioneve që e shohin si një mbështetje të ambasadës amerikane për zotin Basha me reagimin me lëvizjen e fundit që ka bërë duke e larguar deri në zbardhjen juridike të situatës së zotit Berisha, zotin Berisha nga grupi parlamentar. Ata që e shohin lëvizjen e Yuri Kimit si një mbështetje që pavarësisht se si është situata brenda PD-s, ju na keni ne, bëri gjën e duhur. Si i shihni këto komente? Unë nuk e shoh në këtë formë, t'ju them të drejtën, është një gjuhë diplomatike që është mjaft e drunjë, që duhet të shihet, të lexohet përtej fjalëve dhe deklaratave diplomatike të këtij lloji. Shoh që e para Shtetet Bashkuara të Amerikës duan një opozitë të fortë, dhe opozita e fortë bëhet me struktura të forta, me një antarësi të fortë, gjë që nuk i ka aktualisht Partia Demokratike. Dhe një gjë që nuk mund ta bëjnë në asnjë mënyrë kryetarin detyrë Lulzim Basha, sepse është i delegjitimuar. Dhe tashmë po kërkohet largimi i tij me vota të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike. Pra, antarësia e partisë po mbledh vota për të larguar, për jashtuar kryetarin në detyrë të Partisë Demokratike. Dhe keni parasysh diçka, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë kaq
vend pragmatiste dhe kanë një politikë kaq pragmatiste dhe kuptojnë më mirë se çdo kusht tjetër që nuk ka se ç'duhet një parti me një ashtu quajtur parti me një kryetar në detyrë për pa antarësi. Ata të donin natyrisht një parti solide, me antarësi të fortë, të fuqishme dhe me një lider të fuqishëm. Kështu që Zoti Basha duhet lexoj shumë mirë përtej fjalëve të zonjës Kim apo edhe analistët dhe opinionistët e tjerë shqiptarë, sepse unë shoh që ka mesazh më të gjatë dhe më të fortë se sa mendojnë shumë. Të gjithë mbështetësit e zotit Berisha kanë një ide që zoti Basha do të largohet shumë shpejt, sepse sipas jush, pra mbështetësit e zotit Berisha, zoti Basha nuk siguron apo ka 80% të antarësisë kundër. Si do të largoni zotin Basha? Është një pyetje që unë e bëj shpesh, por do doja një përgjigje më konkrete, më praktike, sepse vërtet kuvendi mund të mblidhet dhe është çështja e interpretimit të statutit, sepse ata që mbështesin zotin Basha thotë nuk ka për të mbledhur kuvendit, vetë zoti Basha e ka thënë vetë parë nuk e mbledh kuvendit. Ju thoni ne do t'i mbledhim, kemi votat e antarësisë do të mbledhet kuvendi, Berisha thotë do ta mbledh kuvendin. Si do ta largoni Bashën në momentin që ai nuk e mbledh kuvendin, ai nuk i emëron forumet, ai nuk i siglon forumin, pavarësisht të gjithave se forumi mund të vetë mblidhet. Si do largohet Basha nga kreu i partisë? Tani, faktikisht është një forum i cili është forumi për mbledhjen e kuvendit, që normalisht mbledhet një herë në 4 vjet, sepse mbas statutit kuvendi mbledhet një herë në 4 vjet. Në kuvendet jashtëzakonshme ose mbledhet një forum i ri, ose përndryshe funksionon forumi i paraardhës, siç ishte ai i korrikut të 2021-shit përpara 2 muajsh. Pra, kemi të bëjmë me një komision për mbledhjen e kuvendit aktualisht, në momentin që mblidhen firmat, që unë mendoj që do të jenë shumë më tepër se sa 1500 firma, unë mendoj që mund shkoj deri në 4000 firma me këtë ritëm që ka aktualisht, sepse unë marr telefonata dhe takohem përdit me demokrat nga gjithë Shqipëria, dhe shoh që ka marrë një përpjesëtim shumë të madh. Ky është një ortek dhe nuk mund t'i bëj ball askush. Në momentin që ke më tepër se 3000 firma e dashur Mirela nuk ka kryetar partia, apo kryetar komisioni statutor, apo kryetar komisioni zgjedhor, apo kuvendar, që të mund të bllokoj vullnetin e firmotarëve, 3.000, 4.000, 5.000 firmtarëve. Kështu që unë mendoj që zoti Basha është automatikisht i larguar, unë mendoj personalisht që ai do të largohet edhe pa u mbledhur kuvendi, por gjithsesi kuvendi është i bëshëm. Dhe nuk është tagri i Lulzim Bashës si kryetar partie për të njohur kuvendin. Aq më tepër jam e sigurt që faktori ndërkombëtar këtë e kupton jashtëzakonisht mirë. Para vitit të ri ndodh kjo lëvizje? Absolutisht. Po, mendoj që do të ndodhi shumë shpejt. Mendoj që do të ndodhi brenda një muaj gjysmë maksimumi. Ju mendoni që rrëzoni Bashën për një muaj e gjysmë? Dëgjoni, Lulzim Basha është i rrëzuar që nesër po tjetë për të rrëzuar. Madje ai është i rrëzuar aktualisht për mua. Këtu flitet vetëm për pengëmarrjen që ai bën Partisë Demokratike dhe rezistencën që ai përbën për të lënë ato që njerëzit e quajnë shumë thjesht logon dhe vulën, por unë nuk mendoj që është vetëm logo dhe vula. Është hija e tij dhe gjithë çka që ai ka bërë gjithë këto vite në funksion të shkatrimit të Partisë Demokratike dhe jo të ndërtimit të një sinergjie apo të demokracisë brendshme në parti. Pra, unë mendoj që është një çështje një kohë shumë e shkurtër, është e pamundur, askush nuk mund t'i bëj ballë këtij presioni. Dhe duhet ju them diçka, sepse më përmendet mbështetësit e zotit Berisha. Kjo përplasje nuk është përplasje midis zotit Berisha dhe Lulzim Bashës, kjo është një përplasje midis demokratëve dhe Lulzim Bashës, atij që ka marrë peng partinë aktualisht. Kështu që kjo shkon përtej zotit Berisha dhe përtej çështjes së tij me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë jam e lumtur që kuptohet, arriti një moment që shumë ta kuptonin dhe zoti Berisha të kuptonte dhe shumë të tjerë skeptik në parti, ata të cilët votonin deri përpara disa muajsh për kryetarin e partisë, jam e lumtur që arritën të kuptojnë një situatë të cilën ne kemi paralajmëruar, unë e kam paralajmëruar këtu e 5 vite më parë. Kështu që është diçka e cila tani nuk mund të bëj ballë askush një uragani të këtij lloji. Dakor, ju pretendoni që zoti Basha është i ikur, po më pas çfarë do të ndodhi? Kush e merr PD-n? Rikthehet Berisha apo do të ketë forume apo si do menaxhohet? Partia më e madhe e opozitës. Unë nuk mund t'ju them që tani se cila do të jenë variantet, por të janë disa variante, ka pasur shumë kolegë sot edhe ditët e mëparshme që kanë hedhur ide të ndryshme.
Ne si grupi për PD-n kemi shprehur një ide përpara 10 ditësh me anë të një deklarate që kemi bërë, që do të ishte mirë që të kishte një këshill të përkohshëm drejtues apo një këshill të urtër siç quhet ndryshe. E kemi bërë këtë propozim edhe në 2017-ën, një këshill i përkohshëm drejtues me disa personalitete, senatorë, të cilët do të bëjnë do të drejtojnë partinë ndoshta për një periudhë 6 mujore me një afat të përcaktuar, kuptohet, me deadline, mbas të vendimit që do të marrë më tej Kuvendi dhe Këshilli Kombëtar. Dhe do duhet që zgjedhjet të fillojnë nga baza, pra nga grup seksionet dhe të arrijnë në maj. Nuk mundet që ne tash të pretendojmë të zgjedhim një kryetar të ri pa ristrukturuar të gjithë partinë dhe pa pasur parasysh një vizion se si do ristrukturohet kjo parti, sepse nuk është thjesht heqja e një kryetari, largimi një kryetari. Këtu zullumet janë kaq të mëdha sa që do duhet pa u kthyer institucioni votës në parti. Konkurenca dhe meritokracia është e kotë që ne të luftojmë dhe të çohim thjesht largimin e kryetarit në detyrë të Partisë Demokratike. Nuk mendoni ndonjëherë që një përplasje e tillë, Partia Demokratike është brenda sistemit, është në parlament, pavarësisht se një pjesë e grupit parlamentar mbështesin zotin Berisha. Ju thoni që shpengi Ramës, le ta marrim të mirëqend për një moment opinionin tuaj që Basha bashkëpunon me Ramën. Mendoni që një përplasje e tillë do të jetë një kosto shumë e lartë për Partinë Demokratike dhe mund të çojë deri në të kurrjen apo deri në çuarjen e kësaj force politike në një rudiment politik, jo më në një forcë të parë të opozitës? Zonja Milori, e para, unë nuk mendoj që Lulzim Basha është vetëm pengi Edi Ramës, Lulzim Basha është pengi vetvetes. Më vjen keq që media tregohet ngurt në lidhje me gjithçka që ka ndodhur gjithë këto vite, me pasurimin e tij në krye të opozitës, dhe me të gjitha aferet dhe marrëveshjet që janë bërë, të cilat fundit janë marrëveshje që nuk janë bërë pa një përfitim ekonomik financiar. Dhe si duket i ka shërbyer shumë mirë kjo periudhë në opozit për të krijuar këtë lloj avantazhi ekonomik dhe politik në të njëjtën kohë. Pra është peng vetvetes për mua në radh parë dhe pastaj të merr peng tjetri mbasi i jep peng vetvetes me afare të ndryshme. E dyta, në qoftë se kjo parti do vazhdojë të drejtohet në këtë formë, me këtë lloj autoritarizmi, me një të ashtu quajtur kryetar partie që nuk u bë kur lider dhe që nuk është as kryetar për mua në detyrë sepse është i delegitimuar, atëherë do të thotë që partia do të përfundojë një parti që ndoshta në zgjedhjet e ardhshme do të marrë ndoshta vetëm 10 deputet. E para ju e shihni se çfarë po prodhojnë foltoret e zotit Berisha për te entuziazmit që shpesh herë i kalon normat e vërteta të asaj që ne do të kishim dashur të shihnim, që shohim për shembull në vende perëndimore, në përkrahjen e liderëve. Unë shoh në të njëjtën kohë që këto lloj foltore po prodhojnë ringjalljen e PD-s. Kjo është ringjallja jo mbas 8 vitesh, mbas 12 vitesh. Një ringjallje që PD-ja kishte nevojë. Kështu që në qoftë se do ndërpritet kjo ringjallje me një autoritarizëm të zotit Basha apo çfarë do lloj, dhe unë mendoj që nuk ka asnjë lloj mundësie që zoti Basha të qëndrojë në detyrë. Shumë gazetarë më bëjnë pyetjen që a e mbas statuti as e mbas, nuk ka statut që të mund të parashikoj në asnjë mënyrë vullnetin e lirë të mira demokratëve. Pra, për këtë arsye, në qoftë se kjo do të vazhdojë në këtë formë, zoti Basha do vazhdojë në këtë formë, jam e sigurt që partia do të kurret, sepse ky është momenti i asaj që anglezët e quajnë make it or break it. Pra, ose bëhet ose ç'bëhet përfundimisht. Dhe mendoj që jemi shumë afër make it, bërjes së saj, ringjalljes së saj, sesa ç'bërjes përfundimtare të saj. Por për mua do ishte një dram, tragjedi shumë e madhe në qoftë se do të ç'bëhej një mision kaq i madh, sepse Partia Demokratike ka ardhur me një mision, dhe unë ende e quaj mision. Nuk është thjesht një parti, një institucion kushtetues për mua. Qartë, do ta shohim se si do të hidhen hapat më tej. Mirë, do ndalemi në një argument tjetër. Situata në veri të Kosovës, një situatë e tensionuar. Serbia thotë që do të hyjë ushtarakisht nëse nuk tërhiqet Kurti nga situata e reciprocitetit të targave, ndërkohë Albin Kurti nga ana e tij thotë që nuk tërhiqemi. Në fakt, ka thelb apo është çështje politike? Mos harrojmë që dyja vendet kanë zgjedhje lokale Kosova, zgjedhje presidenciale në prillin e vitit të ardhshëm Serbia, ka një thelb dhe një terren që vërtet mund të ketë konflikt, apo po bëhet dhe pak politik nga dy palët? Si e shikoni? Dgjoni, mendoj që janë të dyja bashkë, që ka zgjedhje dhe që natyrisht shfrytëzohet edhe për arsye elektorale. Kjo është e padiskutueshme, por nga ana tjetër
Unë mendoj që Kosova është shumë vonë me vendosjen e reciprocitetit për targat, sepse është një marrëveshje që është nënshkruar këtu e 18 vjet përpara. Kështu që për këtë arsye do të ishte zbatuar shumë përpara. Madje qeveria Haradinaj duhet të kishte vendosur këtë targ, këtë reciprocitet përpara se të vendoste taksën atëherë 100%. Dhe kuptoni, unë mendoj që kuptohet që ne si shqiptar që jemi është e padiskutueshme që ne do të mbrojmë plotësisht Kosovën dhe fuqimisht Kosovën. Për këtë arsye dhe unë sot kam dalë publikisht kundër deklaratës së zotit Rama në Prishtinë që thotë ne jemi me Kosovën, sepse më duket turp i madh që thuash sot që ne jemi me Kosovën, që me kë mund të jemi ne, përveç se me Kosovën. Por gjithsesi, nga ana tjetër shoh që kjo stamina e Serbisë, e cila ka ardhur deri 2 kilometër larg kufirit të Kosovës dje dhe sot, do t'ishte tregon në të njëjtën kohë që Aleksandar Vučić kërkon natyrisht një bargain, kërkon një lëmosh për diçka tjetër dhe mund të jetë ose diçka në lidhje me që të jetë lidhur me Open Balkan, sepse mendoj që edhe Open Balkan ka ndihmuar në këtë proces acarimi, deklaratat e Albin Kurtit që nuk do të jetë pjesë e kësaj, takimi i fundit në Tiranë, deklarimet e Vučićit dhe të Ramës edhe të Zaevit në të njëjtën kohë. Dhe nuk është menduar kur asnjëherë se çfarë mendon Kosova. Ja që Kosova mendoi dhe veproi në këtë mënyrë dhe për mua është shumë e justifikuar në veprimin e saj. E qartë, Rama sot doli në mbrojtje të Kosovës, i vonuar siç thatë ju duk. Do me thënë, është turp për ne e dashur zonja Milori që ne themi ne dalim kryeministri i Shqipërisë del në mbrojtje të Kosovës më në fund. Po, në këto kohra jetojmë. Është si një vllai i madh, kur vllai i vogël nuk di të sillet, duhet rregulloj raportet me fëmijët i madh, tha. Më akuzoni për Aleksandar Vučićin apo Aleksandar Vučićin, tha, por unë jam i njëjti. Po problemi është që zoti Rama është i kompleksuar nga Kosova, me gjithçka që ai ka bërë gjithë këto vite me Vučićin, edhe cinizmi i tij në Prishtinë nuk ishte i duhuri për një ditë të tillë. Për këto ditë kaq të vështira që po kalon Kosova aktualisht. Megjithatë, zoti Kurti ishte mikpritësi, miku do me thënë ishte zoti i shtëpisë, kështu që nëse ai ka pranuar të lloj cinizmi, atëherë është çështje e tyre, por jam e sigurt që faktori politik në Kosovë në përgjithësi është i unifikuar rreth idesë që në asnjë mënyrë nuk mundet Kosova të jetë pjesë e Open Balkans dhe një aventure alla Rama Vučić. Dua të komentoj pak në mënyrë eksplicite deklaratën e Ramës me studentët. Materialin të plotë do ta ndjekim në edicion e radhës. Unë doja vetëm të lexoj thelbin dhe do doja një koment nga ju. Rama thotë se Kosova ka të drejtë për çështjen e reciprocitetit, por kërkon të mos përsëritet rasti tarifës së vendosur nga ish-kryeministri Haradinaj ndaj këshilloi tërheqjen e forcave speciale kosovare, thekson se forcat speciale duhet të zëvendësohen me forca në tavolinë, ku të fitohet politikisht përmes dialogut me Serbinë. Problemi është që këtë e thot një kryeministër i cili nuk ka arritur të bëjë dialog në vendin e tij brenda faktorit të brendshëm politik. Kështu që është i pabesueshëm krejtësisht në këto që thot. E para dhe e dyta, Kosova është shteti i pavarur, zoti Rama duhet kuptojë që nuk mund të japim më leksione në Kosovë, dhe as të flasi për vllat madh, vllat vogël, mund të flasi vetëm për një komb, dhe të japi ndihmën si një komb, dhe jo të japi leksione të këtij lloji as studentëve të Universitetit të Prishtinës që janë shumë të avancuar në bindjet e tyre politike dhe në përgjithësi në bindjet e tyre se sa zoti Rama një pjesë e madhe e kabinetit të qeveritar. Ky lloj paternalizmi i ka ardhur fundi zonja Milori dhe këtë duhet ta kuptoj kushdo që vjen në karrigën e kryeministrit të Shqipërisë apo presidentit të Shqipërisë. Dakor, pyetja e fundit në fakt ka të bëjë me Gjermaninë. Auf Wiedersehen Angela, thanë gjermanët dje. Në fakt, ajo është një kancelare cila do të qëndrojë në detyrë deri në formimin e qeverisë, sepse vërtet ka fituar me një distancë shumë të vogël Olaf Scholz, por duket e vështirë krijimi i qeverisë. As e re as e panjohur për Gjermaninë, qeverit me një koalicion me bazë të gjerë, nga ekstremi në ekstrem, spektri politik i tërë në një qeveri etj. Tani, një koment shkurtimisht për situatën në Gjermani dhe a ndikon në raportet që forca lider e Bashkimit Evropian do të ketë me politikën e Shqipërisë, në geopolitikën tonë? Dëgjoni, ishte e pritshme, nuk mund të them që nuk ishte e pritshme, sondazhet e tregonin që përpara disa muajve, mendoj që CDU-ja gjermane ka fituar disa mandate për arsye të
për arsye të zonjës Merkel, karizmës së saj, kujdesit asaj paqes që ajo përçon tek njerëzit në të njëjtën kohë, dhe ka nevojë që të reformohet mbas shumë kohësh. Gjithë spektri politik mendoj që duhet reformohet edhe ideologjikisht, sepse duket që CDU-ja duke qenë se ka qenë në koalicion me SPD-n gjermane, me socialistët, gjithë këto vite ka kaluar pak më në qendër se çka qenë. Unë verë të diçka tjetër të them të ditën në analizën time që i kam bërë, sepse kam ndjek me vëmendje liderin Eril Lanchet, i cili kandidoi tani për kancelar nga ana e CDU-s. Mendoj që ai ishte pak më i avancuar se një pjesë e madhe e partisë tij në shumë qëndrime, duke përfshirë këtu çështjen e vaksinave, duke përfshirë këtu çështjen e migrimit, çështjen e Afganistanit, kritikat e tij ndaj qeverisë amerikane, së fundi me largimin e Afganistanit. Dhe ndoshta mund të ketë qenë edhe një lloj ndëshkimi që mund të ketë marrë edhe nga pjesë të caktuara të CDU-s, që siç e thash përpara, kanë kaluar më në qendër aktualisht. Natyrisht që do të jetë një humbje shumë e madhe për gjithë Evropën, mund t'ju them unë, dhe veçanërisht për Ballkanin, largimi i kancelares Merkel, një zonjë jashtëzakonshme me një pushtet jashtëzakonshëm dhe me njohuri të mrekullueshme edhe për rajonin ton dhe me dashamirësinë e madhe për ta bërë rajonin pjesë të Evropës së Bashkuar. Megjithatë, mendoj që Gjermania mbetet Gjermani, nuk ka asnjë forcë që mund ta ndryshojë, mund të jetë vetëm një luhatje e vogël momentare, siç ka ndodhur para shumë vitesh kur ka qenë kancelar Schröder. Por gjithsesi CDU-ja jam e sigurt që do rrimë këmbët shumë shpejt. Për sa i përket qeverisë së re në Gjermani, nuk e di, por sepse kam një ndjesi me ato që dhe kam lexuar gjithë të kohë, që ka shumë mundësi të jetë një qeveri e majt, e qendrës majt. Dhe unë nuk jam shumë e sigurt nëse zoti Lanchet mund të pranoj që të bëhet zëvendës kancelar me formulën e re. Pavarësisht që shumë miq të mi thonë që CDU-ja i ka borxhe SPD-s bashkëqeverisjen, por kjo nuk është çështje borxhes, CDU-ja ka nevojë që të riformatohet, të rimblidhet dhe të mblidhet drejt një figure të re që do të ishte një figurë jo plotësisht zëvendësuese Angela Merkel, se nuk e besoj që do të mund zëvendësohet kontributi i saj dhe ajo vetë dhe roli i saj në politikën evropiane, politikën botërore, por të paktën një forcë të re, një personalitet të ri i cili do të jetë në gjendje që të mbledhë të gjitha fraksionet e CDU-s. Pra unë shoh një qeveri, më shumë një qeveri të qendrës majt, ku do të jetë SPD, liberalët, të cilët kanë fituar afërsisht 11% që ka qenë një çudi, të gjelbrit që kanë fituar rreth 14% dhe me këtë rast dëshiroj që të përgëzoj dhe deputeten e parë shqiptare në Bundestagun gjerman, është një fitore shumë e madhe për shqiptarët që më në fund nxjerrin një deputete, një antare të parlamentit gjerman. Dhe si duket mund të jetë edhe Die Linke, partia e majt, por do të shohim se çfarë do të sjellin negociatat. Jam e sigurt që zonja Merkel do të mund të qëndrojnë detyrë të paktën deri nga mesi vjetorit. E qartë. Ndoshta një bisedë tjetër vlen për të diskutuar këtë frymën majtiste në forcën e Bashkimit Evropian, është fuqia e Bashkimit Evropian Gjermania. Po jam e sigurt që zoti Rama jam e sigurt që zoti Rama do të ishte shumë i lumtur këto dje dhe sot me fitoren e alatëve të tij. Era gjeopolitike fry në favor të tij dhe ndoshta nuk është dhe faji Ramës për këtë. Jo, mund mos themi ashtu, nuk do të thotë absolutisht që dëgjoj, lojrat gjeopolitike nuk ndryshojnë mbas individit, ndryshojnë nga interesat e shteteve. Kështu që unë shoh që lojrat gjeopolitike sot, interesat e shteteve sot po shtrihen shumë më tepër nga e djathta dhe do vazhdojnë. Qartë, ja vlen një bisede dedikuar. Kjo unë ju falenderoj shumë zonja Argji që qëndruat me ne. Isha me zonjën Edith Argji, folim si për politikën e brendshme, ashtu dhe për politikën e jashtme. Ka ngjarje, kjo javë ka nisur me ngjarje si në rafshin lokal ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Mirë, ne do ndalemi në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, u pres sërish me lajmet. Muzik Klan Radio. Radio Klan 92.9